Kusht të duket sikur her pas here bën edhe ndryshime. Për shembull, un kam vënë re që Rudina Magjistari ka bërë vitet e fundit të ndryshime që vjen më freskët, më fresh. Si të duket? Rudina është e këndshme gjithkohës, është ka atë staturën e vet dhe mendoj që ka një lloj publiku që e adhurojnë pafund dhe mendoj që e ka gjetur atë linjën e vet. Do shta, diçka më të thjesht do kishte, ose një këshill më tepër, do ishte tek pjesa e veshjeve. Duhet të gjej një, akoma nuk ka gjetur stilin e veshjeve se çfarë duhet i përshtatet më tepër, po mendoj që në staturën e vet është okay ashtu siç është, sepse e ka gjetur një linjë më të gjerë që njerëzit e pëlqejnë shumë speakerat. Po thua ndonjëherë për shembull që bo çfarë i ka bërë flokëve? Patjetër, atë e them shpesh. Se si do mos edhe nga ndryqimi dhe duket keq. Se shiko, ka një që prezantuset e lajmeve, ne imi mësuar të ishojmë një statur klasike të regull, por fillojnë dhe luajnë ndë njërë dhe i bëjmë flokët shumë si kur janë për një fest në dark për të shkuar diku. Nuk është se janë të mirë organizuar në lukun e tyra. Më thonë nga regjia, thotë ja si puna Lilit. Jo, Lili është okay, Lili në shohë korektësisht, jo se jam unë sot, por Lili është korektësisht dhe regjia duhet ta kuptojë që ka një imazh të rregullt, që i ka flokët e lidhura, ka vetëm thjesht një balluke përpara dhe është okay, në staturën e saj është në rregull, mendoj unë. Le të dalemi pak tek sezoni i dasmave. A kemi patur dasma këtë vit? Dasmat me çfarë unë po kuptoj janë sa vjen dhe sikur po bien, nuk është se ndoshta po martohen, por nuk është se bëjnë ceremonira të mëdha madhështore. Me çfarë po kuptoj? Nga viti në vit, sigur ka rënje. Nuk e di se çfarë mund thonë sondazhet e tjera, por ne e kuptojmë që ka rënje të dasmave, ndoshta martohen më shumë në zonat e tjera, zonat jashtë Tiranës ose qytetet e tjera, ndoshta mund të kenë dasma më tepër, por në Tiranë e kuptoj që janë duke rënë.